Izraeli ka kërkuar evakuimin e 20 spitaleve në veri të Rripit të Gazës, 6 prej të cilave tashmë janë evakuuar, ka thënë sot një zyrtar izraelit të sigurisë. Katër spitale refuzuan urdhrat e evakuimit, ndërsa pjesa tjetër janë në proces evakuimi, ka thënë zyrtari pa identifikuar për Korporatën Izraelite të transmetimeve. Zyrtari ka pohuar se rreth 30.000 palestinezë erdhën në strehimoret përreth Spitalit Shifa për të vepruar si mburoja njerëzore. OKB-ja dhe institucionet ndërkombëtare kanë thënë gjatë ditëve të fundit se ka krizë humanitare në Rripin e Gazës si rezultat i bombardimeve dhe zjerimit izraelit në Gaza. Megjithatë, zyrtari izraelit ka thënë nuk ka krizë humanitare në Gaza. Deri më tani 700.000 qytetarë janë evakuar nga Veriu i Rripit të Gazës në luginën jugore të Gazës, ka deklaruar ai. Izraeli u kishte kërkuar rreth 1.1 milion palestinezëve në veri të Rripit të Gazës që të evakuonin shtëpitë e tyre dhe të shkonin në jug.